kush e dini ka ndohë një dakordim për njenin 3.1.2, pra për raportin e Komisionit Shtetëror, është shtu e fjala si orientim, tani është Komisionin përgatitje, pasaj e kthehem punë, gjatë ditës pra debati, diskutimet, moment caktuar edhe votimi për ligj. Kryeministre, keni dy vota të nevojshme për ratifikim? Nuk e di më janë dyja, më shumë, po jemi në seancë, seancët do ta vërtetojnë, pra jemi në punësi për që të jemi unik, pra që të kemi numrin e votave për të votu. E vërteta është se raporti i Komisionit Shtetëror, po i kryesum prej bullishit, po i Komisionit Shtetëror është në njerin tret ligjit, në pikën 1.2. Pra mbetet raporti, s'ka ndryshim, AK është unike, e mirë po kemi deputet tonë të koalicionit që janë Podgoricë, disa prej tyne, edhe duhet me u këthyje, pra shpeshej që para votimi do të këthejmë. Ka gjasat e shtyjet seansa, duke pak të spa? Po mundo, pra që me kalkulu në aspektin kohor, për shkak që disa deputet të koalicionit qeverisës shqiptarë janë Podgoricë. Jemi në diskutime edhe me ta, nuk e kanë definitiv qëndrimin si do të veprojnë. Sot s'kanë qenë sa? Me sa di une janë në Prishtinë, janë në ndërtesë Palamedit, mirë po, në moment që aktum do të vendoset që me veprojnë. Faleminderit.